Shtëpia e Big Brother Kosova përjetoi një nga momentet më të tensionuara dhe më të diskutueshme të këtij edicioni, kur një përplasje verbale e ashpër mes Dolces dhe Limit kaloi çdo kufi komunikimi të pranueshëm. Një fjalë e rëndë, e konsideruar fyese dhe provokuese, u bë shkak që atmosfera në shtëpi të ngri, banorët të mbesin të shokuar dhe publiku të shpërthej në reagime të forta. Ajo që nisi si një debat i zakonshëm përfundoi në një shpërthim verbal pa precedent, duke e kthyer natën në një nga më të errëtat dhe më të tensionuarat e sezonit. Momentet para shpërthimit, para incidentit, marrëdhënia mes Dolces dhe Limit kishte qenë e mbushur me ironi, provokime dhe tension të akumuluar. Dyshja kishte pasur debate të shpeshta, shpesh të maskuara me humor, por që në thelb tregonin një luftë të vazhdueshme nervash dhe dominimi verbal. Banorët e tjerë kishin vënë re se raporti i tyre po përkeqësohej nga dita në ditë, veçanërisht pas afrimeve të Limit me banore të tjera dhe qëndrimit gjithnjë e më të ashpër të Dolces ndaj tij. Fjalia që tronditi shtëpinë, gjatë një debati të nxehtë, Dolce ju drejtua Limit me një shprehje jashtëzakonisht të rëndë dhe fyese, e cila u konsiderua nga shumica e banorëve si tejkalim i çdo norme komunikimi. Fjalët e saj nuk u transmetuan pa reagime, përkundrazi. Ato shkaktuan heshtje të menjëhershme në ambient, ndërsa disa banorë mbetën të shtangur. Produksioni u detyrua të censurojë pjesërisht deklaratën, ndërsa publiku e kuptoi menjëherë se ishte thënë diçka që nuk duhej të ishte thënë kurrë në atë formë. Reagimi i Limit reagoi fillimisht me habi dhe nervozizëm. Ai u përpoq të mbante qetësinë, por ishte e qartë se deklarata e Dolces e kishte prekur rënd. Me një ton të ftohtë, ai kërkoi respekt dhe theksoi se asnjë debat nuk justifikon përdorimin e gjuhës fyese dhe poshtëruese. Qëndrimi i Limit u interpretua në mënyra të ndryshme, disa e panë si përpjekje për të dukur i pjekur dhe i kontrolluar, ndërsa të tjerë menduan se ai po përfitonte nga situata për të fituar simpati publike. Banorët ndërhyjnë, menjëherë pas incidentit, disa banorë hynë në mes për të qetësuar situatën. Alba, Eliona dhe banorë të tjerë kërkuan që debati të ndalej dhe të mos përshkallëzohej më tej. Atmosfera ishte e rëndë dhe u bë e qartë se ky nuk ishte më një debat loje, por një konflikt personal serioz. Disa banorë u larguan nga ambienti, duke refuzuar të qëndronin në një situatë kaq të tensionuar, ndërsa të tjerë diskutuan në heshtje për pasojat që kjo deklaratë mund të sillte. Reagimi i mediave dhe publikut, menjëherë pas transmetimit. Të gjitha portalet filluan të raportojnë për incidentin, duke e cilësuar si një nga momentet më të rënda verbale të këtij sezoni. Titujt flisnin për deklaratë skandaloze në Big Brother Kosova, gjuhë e papranueshme trondit shtëpinë, Dolce dhe Limiti përplasen ashpër, publiku i ndarë. Në rrjetet sociale, reagimet ishin të zjarrta. Një pjesë e publikut kërkoi ndëshkim nga produksioni, duke e konsideruar deklaratën si shkelje serioze të rregullores. Të tjerë u përpoqën ta justifikojnë Dolcen, duke thënë se ishte një shpërthim emocional pas presionit të madh psikologjik. Analiza psikologjike e situatës. Ekspertë të mediave dhe psikologë të ftuar në debate televizive analizuan incidentin si një shpërthim emocional i akumuluar, ku presioni, xhelozia, lodhja mendore dhe loja strategjike u përplasën në mënyrë të pakontrolluar. Sipas tyre, Big Brother është një ambient ekstrem, ku mungesa e privatësisë dhe konkurrenca e vazhdueshme shpesh çojnë në humbje të filtrit verbal. Megjithatë, ata theksuan se gjuhë e tillë nuk duhet të normalizohet, pavarësisht rrethanave. A do të ketë pasoja? Pas incidentit, u ngritën pikpyetje të mëdha. A do të ndërhyjë vëllai i madh? A do të ketë dënim për Dolcen? A do të ndryshojë raporti mes Limit dhe banorëve të tjerë? Shumë shikues besojnë se ky moment do të shënojë pikë kthese në lojë, duke ndikuar drejt për drejt në nominime, aleanca dhe perceptimin publik. Përfundim. Një natë që nuk harrohet, incidenti verbal mes Dolces dhe Limit nuk ishte thjesht një debat. Ai ishte një pasqyrë e presionit ekstrem, e emocioneve të pakontrolluara dhe e kufive që u thyen në shtëpinë e Big Brother Kosova. Një gjë është e sigurt, kjo natë do të mbahet mend gjatë, jo për argëtim, por si një paralajmërim se loja, sado e fortë të jetë, nuk duhet të kalojë kurrë në fyerje dhe poshtërim. Publiku tani pret reagimin e produksionit dhe zhvillimet e radhës, sepse pas kësaj përplasje, asgjë në shtëpi nuk do të jetë më si më parë.